Dhe pak orë në ndaj nga nisja e prajmit të radhës të Big Brother VIP Albania, një prajm që pritet më shumë surpriza. Mes tyre është edhe rikthimi i Eklit në Big Brother VIP Albania, por ende nuk dihet nëse do të rikthehet si banore apo për sfidën e reagimeve, ose ndoshta për një përballje me Gjestin. E sigurisht, kurioziteti të gjithëve është se kush do të largohet mes Gertës, Gjestit, Kellit, Mikit, Olës, Viserlos, Valbona dhe Laertis, një konkurrent i vetëm. Sondazhet të ndryshme janë hapur për të parë se si kanë votuar shqiptarët dhe kemi këto rezultate. Përqindjen më të lartë për të larguar sot e ka Viserlo me 40% të votave, i ndjekur nga Miki me 20% të votave, Ola me 16%, Laert Valbona 11%, Kelli 7%, Gerta 5% dhe në fund Gjesti me 1% të votave. Banorët më të rrezikuar për të dalë sot janë Viserlo dhe Miki. Dhe pse Viserlo është më i votuar, ajo që do të largohet sot është Miki, pasi Miki është tepër pasive në shtëpi dhe produksionit të Big Brother VIP Albania i interesojnë vetëm klikimet. Por duke qenë se dinamikat e lojës ndryshojnë nga momenti në moment, na mbetet të presim prajmin e sotëm për të parë se kush do të dalë. Për informacionet të minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.